Një ditë më parë, gazeta Panorama Sport publikoi zhdukjen e fondit prej 2.1 milion dollarëve në Federatën Shqiptare të Futbollit, të dhënë nga FIFA si ndihmë për futbollin shqiptar gjatë pandemisë. Së fundmi, Federata reagoi nëpërmjet drejtorit për marrëdhëniet me jashtë Erand Ibrahimi, I cili vuri theksin se janë 1.5 milion dollarë të dhëna nga FIFA. Çdo qindarkë që vjen qoftë nga FIFA, qoftë nga UEFA, kalon nëpërmjet një procesi shumë të intensivshëm, auditimi, kontrolli dhe certifikimi. Në Federatën ton kanë ardhur rreth 1.5 milion dollarë. Rreth 500 mijë dollarë janë dedikuar për dhënien e pagave të luftës, 500 mijë dollarë tjera, të cilat janë dedikuar për futbollin e femrave. 500 mijë tjetër është fond që është dhënë për rifillimin dhe normalizimin e të gjitha aktiviteteve të ekipeve kombëtare. Ndërkohë, në konferencën e jashtëzakonshme për shtyp, drejtori juridik I Federatës Shqiptare të Futbollit, Aldi Topçiu, foli për presionet që po bëhen në zgjedhjet për shoqatat rajonale. Kujdo që I ka vajtë mendja për ta uzurpuar apo për ta çliruar futbollin, se varet nga cili këndvështrim është, me sa duket I mungojnë numrat për ta arritur këtë qëllim dhe në mungesë të numrave kanë zgjedhë të bëjnë këto veprime të dëshpëruare juridike, ku më I fundit dje ishte që edhe ata që kishin votuar pro janë detyruar të paraqiten para një noteri në Elbasan duke ndryshuar në një farë mënyrë gjoja vullnetin e tyre. Së shpejti priten edhe zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbollit për president dhe komitetin ekzekutiv, por data ende nuk është vendosur.